Arrjet marrveshja që i lehtëson lëvizjen e lirë të emigrantëve shqiptar në Greqi, pa u penguar nga toponimet e shkruara në shqip në pasaportat e tyre, apo të fëmijëve të cilët kanë lindur në shtetin helen. Marrveshja është firmosur mbrëmë në Janin nga drejtori i policisë së Gjirokastrës dhe drejtori i policisë rajonale të Janinës dhe të Epirit. Marrveshja është firmosur edhe në pranitë autoriteteve të tjera të larta rajonale. Sipas marrveshjes, shqiptarët nuk do të kenë më asnjë pengesë në pikat kufitare për shqiptarët me banim në Greqi. Marrveshja nuk vlen vetëm për periudhën e zgjedhjeve, por pa afat, raporton korrespondentja një raport në Gjirokastër. Një tjetër marrveshje e arritur nga ky takim ka të bëjë me marrjen e masave nga policia greke për shtimin e sporteleve në ditën e zgjedhjeve, ndërsa marrveshja e tretë ka të bëjë me zhvillimin e operacioneve të përbashkëta për goditjen e veprimtarisë kriminale në të dy anët e kufirit.